Ja, pra mi e kam edhe anonimerin i cili do të na flasë disa fjalë rreth kuvendit i cili tani pak para disa minutave që përfundoi. Zoti Meri, ju lutem na thuni si kaloi rrjedha. Po më besu se kalu mirë, pesmarë ka mujtë me qenën edhe ma masovike, kemi shpresu se na vinë ma te për njerës, tu mendu rëndësinë e punës që është bë edhe volumit punëve, kemi prit ma tepër, po ne jemi të knaqëm me rjedhën dhe ka kalu në fakt ashtu si që kemi mendue. Faktikisht, po, shkoj ashtu që që kemi mendu ne, që jemi përgadit ne, u shumë normali, këtë e këmë cek edhe herën e fundit në emision të jo. Punë kanë shku mirë ashtu që kemi pritën, falimderit juve si televizion për cilën e kuvendit tonë. Shumë falimderit. Falimderit edhe juve për cilën e kuvendit. Falimderit shumë.